Legalizimi i kanabisit mjekësor, alibea, i marzi, lejet dhe licensa do t'i përfitojnë miqtë e Ramës. Qeveria Shqiptare ka hedhur për konsultim publik projektin për kontrollin e kultivimit dhe përpunimit të bimës të kanabisit dhe prodhimit të nën produkteve të saj për qëllime mjekësore dhe industriale. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Enke Lejda Libeaj ka reaguar duke thënë se Rama ka ndërmend ta çojë deri në fund marrëzinë e tij për legalizimin e kanabisit, ndërsa shton mëtej se lejet dhe licencat për këtë veprimtari do t'i përfitojnë vetëm miqtë dhe aleatët e Ramës. Ja dhe reagimi, Edi Rama, duke t'i vendosur t'i shkojë deri në fund marrëzisë së tij për legalizimin e kanabisit në Shqipëri. Njeriu që në vitet 2015-2017 mbushi gjithë Shqipërinë me kanabis duke u shëndruar në një problem ndërkombëtar për trafikun e lëndëve narkotike, ka nxjerrë për konsultim publik projekt ligjin për kontrollin e kultivimit dhe përpunimit bimës kanabisit dhe prodhimit të nën produkteve të saj për qëllime mjekësore dhe industriale. Njeriu që për shkak të problemeve me kanabisin, la vendin e tij në vend numëro për vite të tëra në rrugën drejt antarësimit në BE. Edi Rama pra është kryeministri vetëm në Europë dhe më gjerë që ish ministri i tij brendshëm gjendet në burg për shkak të përfshirjes në grupet kriminale të trafikut të kanabisit. Por të gjitha këto duket se ai ka harruar ose bën sikur dhe tashmë nën maskën e kultivimit për qëllime mjekësore dhe industriale kërkon të legalizoj prodhimin e kanabisit. Kriteret dhe procedurat e përcaktuara në projekt ligj e bëjnë të qartë se lejet dhe licencat për këtë veprimtari do t'i përfitojnë vetëm miqtë dhe aleatët e Ramës. Kush do e di se në një vend ku kriminaliteti dhe korrupsioni është në nivelet më të larta, mbajtja nën kontroll e kësaj veprimtari është e pamundur. Këtë dëshmojnë edhe rritja e procedimeve me 42.92% dhe e të dënuarve me 66.67% gjatë vitit 2021 për veprat penale të lidhura me prodhimin dhe shitjen e lëndëve narkotike sipas raportit të prokurorit përgjithshëm. Aq më tepër me një qeveri që ka treguar se drejtuesit e saj janë jo vetëm konsumator, por drejt për drejt përfshirë në trafikun e narkotikve. Prandaj në Partinë Demokratike dhe opozitën, qëndrimi ndaj kësaj marrëzie të pushtetit Edi Ramës duhet të jetë i qartë, jo vetëm vot kundër në parlament, por betejë në të gjitha frontet për të ndalur kriminalizimin e ekonomisë shqiptare.